Im Zot Angelo Masafra është në prag të mbylljes së misionit si arqipeshkëv i metropolit të arqipeshkëvis Shkodër-Pul. Bëhet me dije sa ati shenjt Papa Francesku ka pranuar dorëheqjen e paraqitur për shkak të limitit të moshës që imponon ky pozicion. Ka qenë nunçi apolistik në Shqipëri, Im Zot Luigi Bonazi, ai që ka njoftuar Im Zot Masafran për pranimin e dorëheqjes me një shkresë që mban datën e 22 shkurtit 2024, por që është bërë publike vetëm ditën e diel. Dekreti u lexua nga kancelari i arkidiocezës Shkodër-Pult, At Artan Seli. Shkëlqesi, po i vë në dieni sa ati shenjt e ka pranuar dorëheqjen nga qeverisja baritore e arkidiocezës së Shkodër-Pultit, të paraqitur nga ju në përputhje me kanonin 401.1 të kodit të drejtës kanonike me formulën nunc pro tunc. Prandaj ju lutet që të vazhdoni të udhëhiqni selin e Shkodër-Pultit derisa të emërohet pasuesi juaj. Ju falenderoj në emër të Atit të Shenjtë për shërbimin dhe gatishmërinë tuaj bujare dhe ju siguroj për kujtimin tim vëllazëror në Zotin. Im Zot Masafra, teksa shprehu mirënjohjen për Papa John Palin, i cili i dha titullin arqipeshk, lutjet e tij ja kushtoi popujve që po përballen me luftra. Se zoja si ka qenë afër Krishtit dhe në kryq, është afër nesh çdo moment të vështirë e të bukur, ka qenë afër atyre në Rusi, në Moskë, keni dëgjuar çfarë atentat i të mërshë, brënda një teatrë. Po është afrë atyre që në Ukrajinë vuajnë nga bombardime si në Palestina, në Izrael. Im Zot Angelo Masafra është shugruar i peshkëv nga Papa John Paul II më 6 janar 1997 në Vatikan dhe ka shërbyer më shumë se 27 vite në Shqipëri. Arbëresh me origjin, Im Zot Masafra tashmë është zyrtarisht edhe shtetas i Republikës së Shqipërisë. Derisa disa javë më parë, ka qenë president i Kishë Konferencës i Peshkvinore të Shqipërisë. Im Zot Masafra ka festuar 75 vjetorin e lindjes në Katedralen e Shkodrës, ku mbajt një koncert nga Nova Chamber Orchestra.